Berishës, o Berisha, po rri urtë o Berisha. Po nuk bën dot demonstratë më ti. Nuk është më ajo kohë që ne të kishim lënë të lirë. Nuk digjni dot asgjë. Këto që janë mbi tokën e shqiptarëve, janë të shqiptarëve. Mbi vilat që ju jetonit, më s'vini më dot në vila. Nga kasolle me kashtë që kishët, u bëtë me vila. Nga qyrrat që u binin nëpër hundë, u bëtë me yzmeqarë. Nga gomarë s'keni patur, u bëtë me makina me xhame të zeza. Nuk e njinit ç'ishte vera, po vini pini verë nga 500 dollarë në Romë, Milano, Beograd, Athinë. Por jo, i keni bërë hesapet gabim. Ne vërtet u lamë litarin të lëshuar, por nuk e kuptuat. Se litari, pothuaj ka dy vjet që vinte nëpër këmbë, e keni mu në grykët.